Ronald e mbajti vajzën e tij 8 vjeçare në krahët e tij, ndërsa e pastronte me butësi, duke luftuar lotët e tij. Ti ke shumë herët. Si do të jetoj pa ty? Qante ai. Viki, babi është këtu. Babi është këtu. Përgjigju dashuri. Thirrte ai, por mbretëronte një heshtje totale. Më në fund ai filloi të kuptonte se engjëlli i tij i vogël kishte shkuar vërtet. Por, ndërsa i derdhi ujë në flok, ai papritmas vuri re diçka që e bëri të ngrinte. Ishte aq e tmerrshme sa pothuajse i ra të fikët. Ishte mesnatë dhe burimi vetëm i dritës në dhomën e Ronaldit ishte drita e zbetë e natës pranë shtratit. Dhoma kishte një erë të lehtë çaji jeshil që çifti e pinte para se të shkonin në shtrat. Ronald shpesh e kishte të vështirë të flinte pas çajit, por si një burr i përkushtuar, ai duhej të kënaqte gruan e tij shtatzën, Alisa, kur ajo sugjeronte të pinin një filxhan së bashku. Pasi pi një filxhan çaj, të dy hipën në shtrat dhe Alisa ra në gjumë pothuajse menjëherë, ndërsa Ronald përpëlitej në shtrat duke luftuar për të fjetur. Rreth 3 orë më vonë, ai më në fund filloi të ndjente gjumin, por vetëm disa minuta pasi kishte rënë më në fund në gjumë, ai papritmas filloi të ndëgjonte tinguj përpëlitjeje. Në fillim mendoi se po i imagjinonte, por kur Alisa kapi fundin e këmishës së tij, e dinte se ajo po e bënte këtë përsëri. Kështu që ai u kthye nga ajo dhe kapi fytyrën e saj të lagur. Prap ke parë të njëjtën ëndër të frikshme, peshpëriti ai. Po, do të vdes. Nuk do të ke mundësi të riz vajzën tonë. E kam parë në ëndër, qante Alisa. Është vetëm një ëndër që nuk do të ndodh kurrë. Nuk do të lejoj që të ndodh diçka e keqe. Do të mbroj me çdo kusht, siguroi Ronald. Atëherë pse e shoh çdo natë të njëjtën ëndër? Më duket aq reale. Do të vdes. Alisa qau edhe më shumë. Pastaj kapi dorën e Ronaldit dhe i kërkoi t'i premtoj që do të mbroj vajzën e tyre të palindur me çdo kusht. Por Ronald e ndali të jetë e marrë. Të premtoj se do të kujdesemi së bashku, tha ai dhe e përqafoi. Disa minuta më vonë, ai ndëgjoi që Alisa po gërhiste lehtë dhe një buzëqeshje i shkoi në fytyrë. Ronald ndjehi aq me fat dhe i lumtur që ishte i martuar me gruan e ëndrave të tij. Çifti kishte kaluar shumë, por dashuria e tyre vetëm rritej më shumë. Ata u martuan në të 20-tat e tyre të hershme dhe pritën 10 vjet derisa Alisa më në fund mbeti shtatzën. Pjesa tjetër e shtatzanisë ishte e qetë dhe kur data e parashikuar ishte rreth 3 muaj larg, çifti filloi të bënte përgatitjet e nevojshme. Ata jetonin në një fshat të vogël ku të gjithë njihnin njëri tjetrin dhe ishin gjithmonë të gatshëm të ndihmonin, kështu që fqinjët gjithashtu sillnin artikuj për bebin për Alisa. Fatkeqësisht rreth 7 javë para datës së parashikuar të lindjes, uji i Alisës shpërtheu papritmas dhe ajo u dërgua me urgjencë në qendrën lokale të maternitetit. Ajo pati një lindje të gjatë dhe për më keq tensioni i gjakut u rrit menjëherë. Ndërsa ishte në shtratin e lindjes, Alisa vazhdonte të ulurinte. Po ndodh përsëri, siç e pash në ëndër. Gjithçka po ndodh. Infermierët u përpoqen ta qetësonin, por ja vazhdonte të merrte frymë rënd, duke përkeqësuar gjendjen e saj. Shpejt infermierët zbuluan se ajo kishte një lindje të bllokuar dhe megjithëse arritën të lindin bebin në mënyrë të sigurt, nuk mundën të shpëtonin Alisën, e cila papritmas pësoi arrest kardiak dhe hemoragji pas lindjes disa orë më vonë. Fjalët nuk mund të përshkruanin se si Ronald ndihej kur mësoi për vdekjen e gruas. Dhe ai premtoi të bënte gjithçka për të mbrojtur vajzën e tyre. Victoria, ashtu siç donte gruaja e tij. Sikur ta dinte që pas 8 vjetësh do të planifikonte funeralin e vajzës së tij të dashur. Pra, çfarë ndodhi me vajzën e vogël? Vazhdoni të lexoni për të zbuluar. Kur Malta, gjyshja e Victorias, ndëgjoi për vdekjen e vajzës së saj, ajo vendosi të zhvendosej në shtëpinë e Ronaldit për të kujdesur për mbesën e saj. Malta vetë ishte një e ve, dhe që nga vdekja e burrit të saj, ajo ishte kryesisht brenda. Kështu që zhvendosja në shtëpinë e Ronaldit dhe kujdesja për mbesën e saj do të gjallëronte jetën e saj të mërzitshme
dhe do të ndihmonte të haronte pak dhimbjen e humbjes së vajzës së saj. Duke u rritur, Victoria ishte një kopje sakte nënës së saj të ndjerë. Ashtu si Alisa, ajo dashuronte artin, lulet dhe barërat. Ajo shpesh i kërkonte babait të saj të blinte lule për të dhe kur mbushi 3 vjet, ajo ju bashkua Maltës për të mbjellë disa lule në oborin e përparëm. Çdo mëngjes, ajo zgjohej shumë herët për të ujitur bimët. Victoria ishte një vajzë e qetë, e urtë dhe e bindur, por një ditë ajo i trembi babain dhe gjyshen e saj. Familja zakonisht kishte darkën rreth orës 6 pasdite dhe pasi bënte ushqimin, Malta do të shkonte në dhomën e Ronaldit dhe Victorias për t'i kërkuar të vinin në dhomën e ngrënjes. Por atë ditë, kur ajo shkoi në dhomën e Victorias, ajo ishte bosh. Ronald dhe Malta u nxituan jashtë shtëpisë dhe filluan të kërkonin Victorian duke thirrur emrin e saj. Por sapo po javroheshin skaj të fshatit, pan Victorian tani 6 vjeçe duke vrapuar drejt tyre dhe duke mbajtur disa lule të freskëta në duar. Vajza e vogël dukej kaq e lumtur dhe krenare për veten dhe tregoi babait dhe gjyshës së saj lulet e freskëta që kishin marrë nga pylli. Ronald dhe Malta ishin të lumtur që ajo ishte e sigurt, por e paralajmëruan të mos shkonte kurrë vetëm atje përsëri. Por ajo nuk i ndëgjoi. Të nesërmen shkoi përsëri në pyll dhe u kthye me disa fruta dhe lule të freskëta. Malta e bëri një detyrë të përhershme që gjithmonë të shkonte me të dhe vazhdoi kështu për një kohë të gjatë. Por kur Victoria mbushi 8 vjet dhe Malta 70, gruaja e moshuar nuk kishte më forcë për të shkuar me të në pyll. Megjithatë, sa herë që Victoria vonohej të kthehej në shtëpi, ajo do të shkonte ende deri në skajin e fshatit dhe do ta thëriste. Sa herë që Victoria ndëgjonte thirrjen e gjyshës së saj, ajo do të ndalonte çfarëdo që po bënte dhe nxitohej për t'u takuar me të. Shumicën e mbrëmjeve, Victoria do të kthehej në shtëpi me fruta dhe lule të freskëta. Por një ditë ndodhi diçka tragjike. Atë ditë Malta ndjeu një shqetësim dhe instinktet e saja i treguan se diçka nuk shkonte mirë. Edhe pse Victoria ishte vetëm 15 minuta që kishte dalë, Malta nxitoi drejt skajit të fshatit dhe filloi të thëriste emrin e Victorias me zë të lartë. Disa minuta më vonë, Victoria doli nga pylli, por Malta menjëherë vuri re diçka që nuk shkonte. Vajza dukej shumë e zbetë dhe nuk mbante asnjë lule në dorë. Pikërisht, kur Malta po përgatitej të pyeste nëse ishte mirë, Victoria kapi barkun dhe papritmas u rrëzua. E mbushur me tmerr, Malta bërtiti me të gjithë forcat duke thirrur për ndihmë. Brenda pak minutash, disa fshatar erdhën për të ndihmuar dhe Victoria u dërgua me urgjencë në qendrën shëndetësore, ku fatkeqësisht u shpall e vdekur. Victoria u kthye në shtëpi dhe familja e saj filloi të përgatitej për varimin e saj. Ronald, i cili po qante me dënesë, vendosi që ta lante trupin e vajzës së tij para funeralit. Ndërsa e pastronte trupin e saj, ajo dukej kaq e qetë dhe paqësore, saqë Ronald filloi të imagjinonte momentet që çuan në vdekjen e saj. Ai ishte friksuar. A kishte thirrur babi ndihmë? A kishte ndjerë dhimbje? Ai pyeste veten. Pikërisht atëherë, ai vuri re diçka në qoshet e gojës së saj që e bëri të ngrinte, dukej si një fije bari. Me duar që i dridheshin, Ronald ngadal kapi gojën e vajzës së tij dhe ajo që pa e bëri të ulurinte. Ai pa një përzierje barërash të mbështjellura me një copë të vogël robe të çuditshme. Askush në funeral nuk kishte parë kur një dizajn të tillë të robës, kështu që Ronald doli me nxitim nga shtëpia dhe filloi të pyeste të gjithë nëse dinin nga vinte rroba. Për fat, dikush i tha se kishte një mjek tradicional që jetonte në pyll dhe që e kishin parë duke veshur të njëjtën rrobë. Ronald nxitoi përsëri në shtëpinë e tij, ndërsa fshatarët, të cilët ishin më shumë se të gatshëm për të ndihmuar, shkuan në kërkim të mjekut tradicional. Ky burr ishte një jaratisur nga burgu i cili mblidhte barëra të rralla dhe brirë dreri dhe shiste ilegalisht. Siç doli një ditë, ai pa Victorian duke kaluar përmes pyllit dhe menjëherë krijoi një plan të ligë që do t'i sillte më shumë para.
Ai filloi duke fituar besimin e Viktorias, kështu që sa herë që ajo vinte në pyll, ai I jepte fruta dhe lule të freskëta. Në ditën kur Viktoria u rrëzua, ai kishte dhënë barërat që babai I saj gjeti në gojen e saj. Barërat do ta bënin të binte në gjumë të thellë, kështu që ai mund ta shiste shpejt në një familje që nuk mund të kishin fëmijë dhe të fitonte shumë para në proces. Megjithatë, Malta e prishi planin e tij kur ajo nxitoi në pyll më herët se zakonisht dhe thiri Viktorian, e cila vrapoi drejt saj vetëm për të rrëzuar para saj. Pas një ndjekje të gjatë, policia më në fund e gjeti mjekun tradicional dhe e futi në burg. Pra, çfarë ndodhi me Viktorian? Për fat të mirë, për vajzën e vogël, Ronald e njohu barin në gojen e vajzës së tij si barë ragjumi, kështu që e mori atë në dhomën e saj, e mbylloi me një batanie dhe rreth 8 orë më vonë, vajza u zgjua natyrisht nga gjumi. Që nga ajo ditë, Ronald dhe Malta ishin shumë të kujdesshëm dhe nuk e linin kur Viktorian jashtë syve të tyre. Ronald ishte gjithashtu I lumtur që mbajti premtimin që I kishte bërë gruas së tij të ndjerë për të mbrojtur vajzën e tyre.